Ah, po që tu shikoj vetëm mua. Ah, interesant me ty. Mirëmbrëma nderuar të rishikuesit nga unë për te kuzhinjeta me këmbët e shpejta. Ja pra ku jemi këtu në qafën e Mitrovicës afër patosit të Kosovës, kemi ardhur për një problem shumë serioz për të kopjuar këto dhe për të parë këto pamjet nga ura që janë këtu në urën e Mitrovicës. Unë shpesherë kam menduar që pse ka emrin Mitrovicë, po me siguri Mitrovicë do ta ketë se ka themeluar ndonjëri me emrin Mitro. Se ne, un kam një shokun tim për shkakun që ka emrin Pato, ai ka themeluar Patosin. E nëse un po shikoj që po vin drejt meje tre kosovar, edhe mirë do ishte të intervistonin për kronikën tonë të rëndësishme. Mirë dita kosovar. Mirë se ke orë. Si kaluat çabër? Qysheni? Mirë. Vallahi mirë, qysheni? Mirë, si kalove çabër? Jo, unë stado se ta dha baba. Se mos me ta fadhon, ta kësha dhon, për ta dha stado. Këte e keni të adoptuar ju? Qa, e, më mirë në shi, e dini ju kështë jam bëngë përsa, e? Po, jo, po. Jo, për thatë baba, së njohë. Jo, valoj nuk një dhe mbrejt, ka të kemi ty, a, shu, unë jam bërtev kushinjeta nga qafë Kosovitës, ju kushjeni, këshu nga pamja si nga kjo qeleshja si Kosovar, më duke shti mua. Po, Kosovar jena, shka mune me kona ansambeli u shtrisa, Kosovar, shqiptar, bre, a bërë. Shumir, më përqen. Ta shi, un kam ardhur këtu sepse un kam dëgjuar si qëtë e shprej popullore që nuk ka pashe në ullinj. Ta shi, ju që sheni me ullinj të këte? Ulli? O, Bob, për s'far ulli po folë kjuna, nuk kemi ulli? Ja, ja, s'kemi ulli. Aj, më ullinj është që aty bëhe kanë prish serbet, të tash. Ja, ja, Bob, e për ulli, po fa. Ja, s'kemi. Ja, ja, s'kemi ulli. Po, do me thënë ju s'keni ullinj fare këtu. Jo, s'kemi. Po, për s'fat ullinj s'ka të vaj ulliri, për s'fat e vaj ulliri me qatë ashtë bukën, me kripe dhe me vaj. Qa, qysh kjo ma bet? Nese, do me thënë ju s'keni ullinj ka pache, do me thënë këtu. Se ju ja, tre kosovarë bashkë, pëse duhet këtë luftu? Për shumë e drejtoj mikrofonin këti gjagjaj, tu. Unë nuk jam ogja, kjo baba. Kjo vlavi jam, vlav, vlaze. Po, që është vlavi këti. Po, qëroni që këta, që kush është babaj këtu të juve? Po, babaj është kjo, a po vla? Po, babës, kjo baba. Po, babës, kjo baba. Po, babë, unë jam baba. Po, treba përgani, dhënë tjeni juve? Jo, jo. Ha? Veç një. Kjo është vava, kjo. Njëse, unë kam dëgjuar, të ashtë se unë përshikoj pache, për kam dëgjuar që këtu në Mitrovicë ka luft që kërcet, që plasë, që këshu, për unë shikoj, qa problemi keni ju të ke fund, qa problemi keni? Keni problem, ti përshemë ke probleme me shkollën, me matematikën, fizikën, kimin, qarë? O, Bob, qa po fletë kë? O, po folë palidhe, o, zatni, ti po folë palidhe, edhe ti se sfodishe me folë mirë gjuhen, shqipe. Po, kim se fletë me fishkëllim. O, që unat e kanë maru shkëllën, e kanë maru shkëllën fillore, tash janë gjimnaz, kuj ka 15 vjetë, kuj 9 mujë për mrau patina. A, shu, do me dhe kuj sa ka lindur, ka 9 mujë, në regullë. Tashi, unë jam shumë kurios, përsa i përket se unë kam dëgjuar që këtu njërzit vritën, pritën, rien, në i koj që ne jemi pikrishtu të ura dhe unë s'po dëgjoj asgje. Ja, përshë unë po të nëzirim kokën më poshtë urës këtu. Shke, mande, shke. Mirë, të nderuar të rishikuis, tashi, edhe fishek zare do kjetë se ko festash është. Po, po. Tashi, unë vinë në Mitrovicë dhe kërkoj 6 pikat. Ku janë 6 pikat? Kërkoj 6 pikat këte, 6 pikat ndërë, nuk ka 6 pikat këtu. Apo është një loj metafore si punë e dominos për që të kanë gjelur dopje 6 në dorë? Ashtu, është, neve në kanë lonë dopje 6 në dorë në kanë lonë. A i banë kimuni? Vecë sa të ndzose, di kërë n Nuk arën si kushe bën, kushe aktu. Muni është muni vetë, ati e ka e vendin e vetë. Jo me dha vetë pista në televizortë. O, aj bashkimi, në ka futën 6 herë, tash nuk munem i besuë. Një sekundë, një sekundë, një sekundë, se kam respekt dhe për moshën, po nuk arën si asë bashkimi, asë fitimi, asë shfëtimi. Ne Shqiprinë e fusi për ditë, nuk theme asë një gja. O, zëtni, po kër ta futi yti edhe dorohet, po me ta futi huj nuk dorohet. Këta të hujt, me një dorë të japin, me një dorë të marrin. Ta marrin, po. Qashë, po, e? Për pavarësi e ka fjallën djoli, sa je me pushkë ndër, marrin me të mirë zelë, shë pushkën të ashtin gishtin për mrapa. Të ashtin gishtin, po thëtë baba. Baba. Si të lëshesh pushkën. Mbaje këtë gishtin në montajë dhe të apresim, dakord? Ta shi, t'ju pjesë një gjënë, do me dhe në duke qenë se ju shikoj këshu edhe, jam shumë i shqetsuar për këtë problem.
Ça probleme keni me pakica servers, nuk e kuptoj unë këtu. O zotni, na s'kem problem me pakica serve, po pakica serve kanë problem me neve shumicën shqiptare, a merr vesh? Po dojnë me na shti për fundi. Po, për çuçi, e qartë, po nuk kuptoj gjë. O ti, o gazetor, ti kë ke ordin Mitrovica, a din at prollen me Ariun edhe dhil, bra. Po, kështu për prallë të thaj fare unë, çalla. Kalzera, kalzera, po, kalzera prallën. Ja, çe po ta tregoj prollen. Ariu edhe dhil para vendosen me miell tyken edhe me miell patate. Po. Aha. Edhe un tha ti meri kokrat un marrënjët. Tha dhelna. Po kur u bon patate çka ndodhi se? Ha çka ndodhi se ti si gazetar si njeri i mesëm çka ndodhi? Ha çka ndodhi? Na shiti xhaxha do që të marrësh vesh kush janë patatat? Kush janë patatat? Po ha gjoje ti. Për mua e kanë ngrënë që i vogli se ky më duket me bës lëvizur. Oh, besa na shka e ka honger edhe shkau. Po tash edhe do shkasin e se të vegjë ljane, do bën nga bime, po qyë. Po Bob, se më boni nervoz, fjekoj Bob, fjekoj që shasit ota. Ti gazetorë se sësh ka na kupte kërkush, hiq për holi kemi Mitrovice, qar holi ka Kosova. Po, gjoni jam, sfjekoj janë pika, qkur ta që ka pëndyllë në Kosovë. Ja, për shemull, kjo është ura ibrit, këne janë shqiptartë, këne janë serbë. Në këtë rast, unë jam serbi. Ha, gjë ti ka serbi, si kjo, ti e shqiptartë. Pa, një sekundë tash, po sikur ta fuzo me këtë mikrofonin turin e ma fut, ma fut pas gozon sepse ne kemi veshgusin këtu i cili na veshgon këfori, i cili ne gozojm trafim ti, po ti zgozon me na ranë. Ashtu ë? Po tash ti vjen vllavi servit. Hajde, hajde vllah, hajde. Kjo është vllavi servit. Kemi vllah. Ha. Edhe një. Oh, ah, ah, ah. Po, na kod me të pjetë çon, ta janë shumë vlezër të serve dhe? Ja, ta shë vjen baba serve. Baba shë që, o të ti mbledhës nga quna dhe, po? E, po! Welcome to Mitrovica! Hajde, baba! Hajde, baba! Hajde, djetë të mija! Hajde, të li prej këtuj! Po një qatë deshëm nga Mitrovica, këshim dhe në të Kosovica! Hajde, baba!